Por ama, edhe tani, kë ma lejo mua si konstatim të lutem, edhe tani Zoti Basha është i vonuar në betejën e ti. Më në fund, ditën e hënë, vendosi të bëj betejë. Në mbledhjen, në konferencën për shtyp, ku ishte e gjithë kryesia dhe ai foli para gazetarve, një konferencë gjatë për shtyp ditën e hënë në orën 5 mbas dite, pasi u largua grupi i rithemeluesve të partisë nga selia e Partisë Demokratike, më në fund, Zoti Basha u hodh në betejë, mund të themi. Deri më sot nuk ishte, dhe unë prapo pyes. Foli më hapur, dhe që ka mund të flasë më hapur. Kjo është të hysh të betejë. Më në fund ishte atë ditë në betejë. A është i vonuar në këtë betejë? Sepse kam parasysh që ka folur vetëm 5 ditë përpara kongresit që ju keni thirrur ditën e nesërme. Është në personalitetin e Lulzim Bashës që të bëj politik ose u theqe shumë mature. Do shta sepse ka një arsyetim të tin, i cili është një parti e cila përbashkon shtresa shumë të ndryshme, shumë diverse. Pronarët, persekutuarit, dvarfrit e shoqërisë intelektuale dhe tjerë tjerë, nuk e trashgon dot elektoratin si që ka trashguar Partia Socialiste, gati homogen. Pra Partia Demokratike ka një elektorat i cili të detyron gjithë kohës të balancosh diversitetet të ndryshme. Dhe ky kthehet në një lloj refleksi, në një lloj instinkti brenda Partisë Demokratike, i cili her pas here mundet që të mbi vendoses arsyes së gjërave. Dhe Lulzim Basha ka pasur këtë kujdes me tepri, do të thoja unë, personalisht. Por nuk është votuar në fillesat e veta, kur u votua për këtë, u votua për një gjë të re. Sepse unë kam qënë prezent aty dhe fibrën e demokratëve e kam ndjerë plotësisht. Ata donin një gjë të re. Nuk ishin asgjë kundër Sali Berishës, e vlerësuan në 2013 në aktin e tij dorëheqjes dhe tani prisnin të rën. Po për të mbajtur një parti të djathtë në një vend si Shqipëria, shumë i vogël, ku idetë e djathta janë shumë problematike, kur shtresa e elektoratit saj është shumë diverse, pa diskutim që ky refleksi dhe instinkti të vjen i natyrshëm për të qenë matur. Tani masa e këtij maturiteti, unë besoj që Basha e ka pasur një çik të vështirë të bëj kundër foltoren. Pra, foltore, Sali Berisha, Dali dhe Basha, sepse aty pastaj nuk do të mbetej gjë tjetër Alban, përveç se të numronin me ekran. Po, dakord, vetëm se në betejën